presin që t'i bindesh. Ah, Saif, shërbëtori vrasësve më të frikshëm. Thuaj padronit tënd që jam General Behrami Maraudve dhe kam ardhur i vetëm këtu. Këta janë dy burat që më kanë ndjekur. Dhe kjo është nga i shoku interesant me erë të mirë që mendoj se do të fshihesh e poshtë erës. Padroni yt jeton me reputacionin e ti. Ndonjë shenjestër tjetër janë shumë para për një person të vetëm. Ti nuk e njeh këtë njeri. Ija do t'i ketë duart plot. A kemi një marrëveshje? Nga fundi i javës do të kesh kufomën e ti në këmbët e tua. Nuk është e nevojshme. Mjafton vetëm koka e ti. Pagesë të plotë si që ram dakord. A je gati tani? Takuam përsëri, Kamil. Këtë herë gjua jote prej gënjeshtarit do të kushtoj shtrenjtë. E quan pjesht ti këtë? Më shumë shije do kishte për ty pjerërën. Dua parat. Kam një shpatë. Jo parat. Kjo nuk mbaron me kaq. Mi ke borxh. Më lërë të shkoj, dikush të më ndimoj. Hej! Ka shirën e la! Si që të thash, Kamil? Mjaf me ka që i huaj! Edhe një lëvizje dhe vajt avdes! Qdo gjë do të shkoj mirë, dakor? Hej dhe shpatën! Në rregull. Në rregull. Kjo është më mirë. Që... Ti më shpëtove. Nuk ishte asgjë. Jeni lënduar, zonjushe? Emri im është Sara. Zotëri, të lutem, nuk kam mbaruar ende. Më ndihmo. E po, nuk ishte shumë, por... Është e përkryer. Faleminderit, Saladin. Ata erdhen për mua, unë nuk e di përse. Nuk e pse shpjegon asgjë. Risa të duar, Sara. Tani je sigur. Faleminderit. Saladin, Mustafa i të kërkon ty. Asgjë për të shqetësuar. Dankanin e kam shok. Kërkoj ndjes. Më nuk doja t'ju ndërprisja. Për çfar bëhet fjalë, Dankan? Oh, Mustafa i do t'na takoj. Tani. Është e rëndësishme, jeta vdekje. Duke e njohur me shumë mundësi vdekje. Më duhet të shkoj tani. Rrini sa të doni. Sonde do të riun me Dankanin. Jo, të lutem mos shko. Askush nuk e di që je këtu. Do jesh e sigurt. Të jap fjalën për këtë. Pra, e di Anisa që ti po shpëton vajzat të tjera bukuroshe? Oh! Çfarë? Hadi, ti duhet të mbrosh veten. Pres morit e hikur ta. Nuk i shponj pasa. Mua më paguan më vonë pa përqindje. Unë nuk kam për ta veshur atë. Mbaj erë si shites hekura. Sigurisht, një aromë e këndshme është shumë e rëndësishme se sa një sik. Pra Mustafa, kur niset ai? Unë nuk po largohem që këtu. Mirë apo keq, kjo është shtëpia ime. Dhe unë nuk do të lejoj dy bandit të vegjel të mamarin atë. E po, ky bandit është Hia, i emëruar si Hia e vdekjes, gjë që ti e di, nuk është asfak e mirë, apo jo? E di, është e njëjta Hia që kaloi përmes 80 rojeve të armatosura para se të priste kokën sultanit të Kazanës. Dhe ai vrau një dyzinë të tërë vetëm për qef. Nuk mund të qëndrosh, Sal. Nëse qëndron këtu, ai ka për të gjetur dhe do të vrasë më pas. Ne nuk mund ta lejojmë këtë gjë. Jo vetëm kjo. Hia do të shkelë dorë gjysmën e qytetit për të gjetur. Ania nisë sonte. Ti do të hypësh në të! Sonde, edhe sa ko kemi dhe sa hija të arri këtu? Si pas burimeve të mija i ka ardhur!
Më duhet të bëj një ndales. Jo, drejt edhe te doku. Në baticën e mbrëmjes, Ania do të niset me ose pa ty. I them unë vajzës. Cila vajzë? Jo, do t'i them unë, nuk e kam larg shtëpinë nga këtu. Ti s'ke për të kthyer më në shtëpi. Ai është vendi i parë që unë do të kërkoja me shumë mundësi. Duhet jetë mësimi i parë që të mësoj në shkollën e vrasjes. Sara, ka shkollë për vrasje? A mendon se ka një shkollë për vrasje? Duncan, Duncan, çfarë po bën ti? Ai po kthehet të shpëtoj vajzën. Ore, cilën vajzë? E po mendoj se e gjeta hien. A je i sigurt? Shumë i sigurt. Saladin! Çfarë do të bër? Plani B. Po plani A cili ishte? Ej, zoti hija i madh i keq. Sa po ke bër gabimin më të madh të jetës tënde? Ja! Në regull, plani A, shko kape Tarik! Tarik! Mazem! Sa shumë mazem mua! Kjo është e pakëndshme! Ai nuk është hija, Duncan. Në mashtruan! Saladini! Sara! Duhet të ikim tani! Sara? Jam hija. Gjatë gjithë kësaj kohë, ti je tallur me mua? Është shumë e thjeshtë me ty. Në rregull, hije. Le ta shohim sa e mirë je në të vërtetë. A je mirë? Oh, hija! A, do të luftojmë tani? Jo, do ja fusim vrapit! Saladin, e dashura jote është e zgjuar! Është hija! Një grua? Ti mendon se ajo është hija? Ej, kukull! As duhet të ishe duke bërë darkën diku tani? Ishte mbres lënse. Më ruaj shpinën! Mami, nuk dua të zgjohem. Rava ima. Ajo është duk, atje lartë në ajër. E di, po levizim tani. Ajo iku. Mendon se humbëm? Jo. Unë një!
Hai! A mund t'i ikim të kania tani të lutem? Qetësou, Bi, qetësou. Pak sekonda edhe do t'a kisha kapur. A i ishte me fat. Jeme e mira që kam stërvitur ndo njerë. A që mirë sa që meriton mantelin e ijes. Nuk mendoj se një amator ishte me fat. Çfarë ndodhi në të vërtet? Unë bëra një gabim. Nuk ka për të ndodhur më. Mirë. Pundhënësi Saladinit i ka siguruar një vend në anije. Tani, a je gati? Do të gjejmë dhe do t'japim fund bashk. Erdi koha. Oh, ka kaluar shumë kohë që kur dikush s'më kishte marrë mua si shënjestër. Ej, djema që coni. Ne mundëm hien legendare dhe e dërguam nga vrima nga kishte dalë më përpara. Ajo na u shmang. E kuptoni apo jo çfarë po u them? Ne ishim thjesht me fat. Kjo s'do të ndodhë përsëri. Sal. Kam frikë, dakord? Nuk dua të vdes. Kjo nuk është betejë juaj, e asnjërit. Do të shkoj i vetëm në anije. E po unë mendoj se ai ndonjëherë bëhet shumë butolla. Në fakt e ka vrarë kokën shumë herë kur ka qenë fëmi. Ah, kjo e shpegon gjithçka pra. E, jani pra, do të bëhem i vonë. Të rinqëri të gjithë! Mendoj se e shikoj! Shkoni ju dema! Unë të abonoj atë! Ea! Kjo aratisja nuk po na shkon dhe aqë mirë! Akoma s'kemi vdekur kështu që nuk është edhe aqë kej, shkoni! A ishte një armik i denjë. Më vjen keq për ju. Hej, zemra! Njerëzit thonë gjërat mira kur mendojnë se ke vdekur. Si dreqin mundet... Do ta shpjegoj më vonë. Lëvizim! Jo se nuk jam i lumtur, por si është e mundur që ti akoma merr frym? E nga ta dimne? Mustafa i kishte të drejtë. Kam një plan. Mirë, jemi tek depoja e Mustafait. Po tani çfarë do të bëjmë? Do ta shpjegoj pas pak. Futuni. Sal! Çfarë po bën tani? Ne lër të dalim. Kthej që kishe një plan apo jo? Mustafa i kishte të drejtë. Hijes nuk i intereson se kush vritet. Ajo më kërkon mua. Ju të dy duhet jetoni. Ky është plani im.
ti more trupesk. Hape këtë drejsh dere me njerë tani. Duncan, a i ka ikur tani. A i ka ikur. Jemi vetëm unë e ti tani. Do të këndoj këngë trimash kur ti jesh duke vdekur. Sa e ëmbël kjo. Dhe gjithashtu pak e frikshme. Do të fillojmë? Besoj se sjelljet e mia janë të vrapoj, apo të bëhem burr, të rri në këmbë e të luftoj. Tani? Baba. Oh.
Jepi fund. Ja. Pra ne nuk do ndeshemi më? Jo. E po, shumë mirë. Më shputove jetën, djalosh. Në këmbim, ne do të ta falim tënden. Tani për tani. Pra, ka qiste e gjitha? Ajo thjesht u largua me një burrë të vjetër që tha se ishte i ati i saj? E po, diçka e tillë. Shumë... antiklimatike. Po, pra, zakonisht në fund të këtyre gjërave diçka shpërthen ose diçka... Në fjakr? Po, fix. Unë jam gjallë dhe me këmbë me duar, të thosha është një fund i lumtur. Çdo gjë shkoi sipas planit. Pse dreshin gjuar? Kjo sepse më mbyllën në depo. Mjaft tani. Kjo për gënjeshtrën. Kjo se u përballa me hijen i vetëm. Edhe pse gënjeve. E the një herë gënjeshtrën. Një dëm shpërblim. Hija nuk e zbatoi dot kontratën. Kjo është gjysmë asaj që unë të pagova. Shpenzime. Biznesi ynë u mbyll. Nuk mund të bësh këtë gjë. Do të përhap lajmë për të dy juve. Emri hijes do tjetë veç një shaka në të gjithë botën. Nëse do të më duhet të flasë për çështjen tonë, gjë që nuk do të bëj. Çfarë ndodh në shkretir, mbetet në shkretir. Mirë, sepse do të vëzhgoj. Edhe diçka. Të thash që ai ishte i mirë. Saladin.